këtu tek ty lejohen këto poezit të thuash një poezi? Në qoftë se nuk do lejosh, do thoshim do ta shtyjm profesor. Do ta. Me qenë se jemi këtu, unë do të bëj një poezi nga një poet gjenial, siç është Fanoli. Mirë po, ne Fanolin e kemi njohur gjithmonë me poezira dramatike, me probleme të mëdha, por ai ka shkruar edhe poezi lirike. Dhe në këto poezi lirike ndoftë është shpotitës një qik ndaj grave. Me gjithë ata unë do të them se shkon edhe për moshën time një qik. Dale moj, se kam një fjalë, se më shkojnë djerë së të valë, dale moj, se s'jam djalë dhe më secën dotë. Dale moj, se më kapite, më këpulte, më cfilite, prite moj, a shikur prite, që të vjen me not. E arriva edhe a thash, as një gur pa tundur s'lash, edhe me gjunja dhe qirash, që mundova kot, apigojen edhe vajtova, që n'kam plakur e kuptova, me erdi keq, po se më hova, syri mu për lot, edhe nga jeta u mërzita, edhe nga lumi u vërvita, që të vdes se u korita, dy tri erë sot. Po ti zot më ngushëllove, mbas një tjetër e më lëshove, edhe nga mbytja më shpëtove, lavdi paqo sot, po dale moj se kam një fjalë, se më shkoj në djerë së të valë, dale moj se jam i qalë, dhe më sesën dotë. Dimitër Orgoçka. Dimitër Orgoçka.